Kemi kaluar në këto momente. Jemi në përballjen tjetër kryesore të kësaj mbrëmje. E shumë priturja përballja mes Ermal Hadherbeaj dhe Omar Lilës. Në ring është Arjan Rizaj, presidenti i federatës së ndeshjeve të lira që pritet të bëj pra dhe hyrjen e kësaj përballje. Garojnë pra 22 vjeçarët Hadherbeaj dhe Lila, njëri i Albanian Fight Club, pra Hadherbeaj, dhe tjetëri i klubit të Tiranës, Omar Lila, që konkurojnë për titullin gladiator në peshën 75-78 kg. Dua të prezantoj në kandin e kuq, si që theksuam dhe më parë, si që shifni dhe këtu, ai është Ermal Hadherbeaj. Ermal Hadherbeaj, i pari sportist shqiptar, si që theksova më parë, që me një kundrështar, si që shifni në spoti këtu, të jashtë zakonshë, pra 10 herë kampioni Greqisë, proj emocione dhe ta përjetoja të ndeshje si një nga ndeshjet më të bukurat sportistve shqiptar jashtë, për më tepër nga federata. Pra për mua, Ermal Hadherbeaj, këtë ndeshje si që duket, me goditje me shkelëm, nuk duaj që të bëjmë një reklam falco, por Ermal Hadherbeaj e meriton. Ermal Hadherbeaj! Kategoria 75 kg, ndeshje profesioniste e dyta në Shqipëri. Në kandin e kuq dhe një e teksoj, Ermal Hadherbeaj! Një kuzimtar të jashtë zakonshëm dhe një sportist në sportin e mundjes. A i quat? Ja pra dhe Omar Lila ftohet në ring. Esë ndesja e tytë që ka pranuar... Rivali Ermal Hadherbeaj. Edhe njerë një sportist... Kujtojnë pra... Në sportin e mundjes... Omar Lila... Dhe gjithashtu... Kishte edhe të vëllan në këtë sport, Ortiz Lilan. 16 vjeç, arriti të fitonte ndaj Renato Dragotit. Omar Lila... Por tashmë është radha e ti që të zbres pra në ring. Dhe të mos jetë thjesht pas rjetës, Omar Lila. Superndesja, pra qërshia mbitor, do t'i thoni, Ermal Hadherbeaj dhe Omar Lila, pra dy rivalët një distyre, dy shok dhe dy teknik që do të luftojnë dhe do të shpallet aftësia e më të miri, duke ju uruar që t'i mbështesim branda normave dhe regullat ju uroj të dy, super sportistëve të ndeshjes së fundit. Suksese. Faleminderit. Pas këtij fjalimi të Arjan Rizajt dhe këtë kësaj hyrje, pritet pra me emocione kjo përballje Ermal Hadherbeaj dhe Omar Lila. Hadherbeaj pra në këndin e kuq me mbathje të verdha, ndërsa Omar Lila në këndin blu me mbathje të kuqe. Afrohet nga gjyqtari Bashkim Berishaj. Kjo ndeshje duhet të jetë më shumë se sportive, por duhet jetë spektakulare, pasi pritshmërit janë të mëdha për të dy këta sportistë, sidomos për Ermal Hadherbeaj, vëllain e Adrian Hadherbeaj, një sportist i formuar dhe me emër në rangun ndërkombëtar. Shohim se kush do të jetë pra dhe ardhmja për Ermal Hadherbeaj, që premton shumë, 22 vjeçari. Shohim, është kjo përpjekje Omar Lilës dhe shikojmë reagimin e Ermal Hadherbeaj, por ngrihet në peshë dhe përplaset në tapet nga Omar Lila. Emocione në këto çaste të para të raundit të parë, 5 minutësh. Në këtë përballje profesionistësh, duket se do të jetë më shumë agresive se sa përballja e kaluar me Florian Kollën dhe Manuel Gagjan, që ishte më shumë teknike. Omar Lila është sipër, kërkon një kapje mundësi ndaj Ermal Hadherbeaj, që ja del të shmangë dhe një shkelmim drejtë në fytyrë. Gjakoset në hund. Omar Lila, sportist i klubit të Tiranës, vuan të formë të jashtëzakonshme të Ermal Hadherbeaj. Ankohet të disi Lila,
Ndaj Bashkim Berisha për Dhëmbësën, pra mbrojtësen e Dhëmbësve. Kërkon një tjetër mbrojtëse, por Bashkim Berisha thot që nuk mund t'ja mundësoj këtë ndryshim o Marlirës dhe kërkon të që ndeshja të vazhdoj. Ermal Adribeja është në qëndër të këti ringu oktagonal në Moscow Club, në eventin e tret Albanian Gladiator Championship, kush është aji që do të triumfoj dhe do të shpalet gladiator i peshave 75 dhe 78 kg. Është Njila nga e majta, kërkon një studim të Ermalit dhe një shkelmimi fort nga Adribejaj. Zhbalancohet Lila, studiohet lëvizja e Lilës nga Adribejaj në qëndër. Një e tja tjetër me shkelmim, por kapet nga Lila që kthehet me një përplasje në ajër. Shkojmë ngrihet në ajër dhe përplaset për tapetin, ndërkohë që kapet Ermal Adribejaj nga mundësi Omar Lila. Qërën qëfar do të siel, në kohë që gjakoset rënd edhe në shpin nga hemoragjia që ka në hund Omar Lila. Ka rgjuar shumë në këto qaset e para të raundit të parë, 5 minutësh Omar Lila. Balja e ti e parë si profesionist në MMA. Guan Ermal Adribejaj nuk i shmangë do të kësaj kapje, por i lodhur Lila. Sjell të reagim Adribejaj, qojmë në të dalë, përpiqet, nuk mundet për momentin, betet afër rjetës. Një tjatë me këmpë nga Lila. Jemi në këto krye ndeshje pra të mbrëmjes eventit Albanian Gladiator Championship. Diskutohet titulli gladiator pra me speshës 75-78 kg. Adribejaj me të verdha, vuan të kapjet e Omar Lilës me të kuqe që është gjakosur rënd me një hemoragji në hund. Dhe Adribejaj, qojëm reakon, Adribejaj kap dhe këthen pra, Ermal Adribejaj dhe me një shkelmin përfundon në tapet, Omar Lila, duajm të goditje të Ermal Adribejaj që e ka fituar këtë ndeshje me sa duket me knockout, por shqetson disi, dhe ka kjo festim, Ermal Adribejaj, shqetson disi gjëmbja ndërkohë e Omar Lilës përfundon në tapet, vjen aty asistenca e mjekut. Shpresojmë për asgjë serioze për 22 vjeçarin e klubit të Tiranës. Ngrihet në kohë në këmbë, gjithsesi i trullosur. Afrohet pranë rjetës Omar Lila. Shpresojmë për asgjë serioze. Ishte një super shkelmim nga Ermal Adribejaj që e fiton këtë ndeshje dhe është pra gladiator i peshës 75-78 kg në të tretin edicion të Albanian Gladiator Championship. Asistenca mjekësore duket se konfirmon një gjendje të mirë për Omar Lilën e kalon pra për këtë moment dhe merr këto brohoritje ndërkohë. Ermal Adribejaj, kampion për Gladiator Championship në peshat 75-78 kg. Mbyllet pra kjo përballje me këtë super shkelmim nga Ermal Adribejaj. Plan i parë pra për 22 vjeçarin 75 kg i Albanian Fight Club që duket se arrin të përmbush pritshmëritë, njëjtë sikur se parashikoi pra dhe nga presidenti Arjan Rizaj në pritje të konfirmimit edhe njëherë të mjekëve për gjendjen e Omar Lilës. Ndërkohë shikojmë reagimin e Lilës që pritste më shumë. Drejtori i trofeve
mjeshtri i madh i sportit, legjenda Ahmet Golemi. Ftohet pra Ahmet Golemi në ring për të kurorzuar pra këtë mbrëmje spektakulare të Ermal Adribeaj, të ndaj Omar Lirës që e mbylli këtë takim profesionistësh me një knockout, me goditje, me një shelmim në fytyrë. Omar Lira deri më zgjidhur nuk e priste të përballje, dukshëm më i përgatitur Ermal Adribeaj. Ka një parë pra për Lilën. Ndryshe nga i vëllai Ordis Lila, 16 vjeç, cili mundi sportistin e Albanian Fight Club Renato Dragotin. Këtë gjë nuk e mundësoi dot Omar Lila, cili humbi përballë sportistit Ermal Adribeaj të Albanian Fight Club. Ndërkohë Ahmet Golemi përqafon pra dhe uron të dy sportistët. Ermal Adribeaj është nipi i dy boksierëve të shquar të dorëzës shqiptare, Mustafa Adribeaj dhe Dino Adribeaj, ka pasur nderin që t'jem trajneri tyre. Vërtet kemi marrë një emër si sportistë të shquar ndër vite për sportin e boksit, po më duket sikur është ekzagjeruar si thua fama përpara këtij sporti të jetë burror, pse jo heroik. Sikur e kam thënë dhe më parë, është sporti bio i djemve me zemër djali dhe me karakter të fort, me një kurajo, nuk e di se si të gjej një epitet. Më duket sikur janë binjerëzor, vërtet sikur janë binjerëzor. Dhe të marrim shembull nga djem të tillë, të cilët kohën e lirë nuk e kalojnë duke në për lokale, në për mjedise jo aktive, dhe edhe kjo disiplinë e jetës civile pasqyrohet këtu me një përgatitje të lartë fizike, morale, psiqike dhe psikologjike. Ju faleminderit. Fitues pra Ermal Adribeaj. Konfirmohet pra dhe lërsohet me medaljen gladiatori nga Ahmet Golemi. Të doja që për mua janë të dy fitus dhe më vjen mirë që Omari tani është mirë dhe uroj të jetë mirë. Pavarësisht, e thash dhe më përpara, është sport mjaft i rrezikshëm dhe sport shumë i fortë. Më përpara se sa të mendojmë që të bëjmë tifozlik për njërin ose për tjetrin, duhet kemi ndjesinë që t'i mbështesim të dy, pavarësisht se ka kemi më të afërt ose për ka jemi tifoz. Prandaj më vjen mirë që Omari është mirë. Omar, për mua je me të vërtet një gladiator që nuk ja ke vetëm me zemër ke hyrë në këtë sport. I pas stërvitur në asnjë akademi dhe po të them kaq, nëse ti vazhdon shtrohesh, stërvitesh në një akademi, e ka të vështirë kushdo këtu. Dhe kjo gjë e rrezikut. Kjo është madhështia e këtyre djemve. Ka një bonus prej 10.000 lekë të reja, pra 100.000 lekë. A të reja, më fare pra 100.000 lekë, por duke si kur është pak, por të meritojnë me shumë, meritojnë me shumë, dhe i takon institucioneve shtetërore, si që është Ministria e Arsimit dhe Sporteve, për ta vlerësuar këtë federatë, federata më e re e ndeshjeve të lira, sepse karakteri tyre, substanca e tyre, tek qenia tyre është substanca e kombit të shqiptar. Vurror, krenar, fitimtar. Mbyllet këtu pra kjo mbrëmje fituesish Ermal Adribeaj, kampion pra dhe gladiator i peshës 75 kg dhe Manuel Gaxha, gladiator i peshës 70 kg. Të cilin e ka promovuar këto tre vitet e fundit, i pa lodhuri, i pa epuri, i pa shtershmi, super pasionanti, Arjan Rizaj. Mbyllet këtu pra kjo mbrëmje me fitues Ermal Adribeajn.
Gladiator në peshën 75-78 kg. Një mbrëmje tejet emocionuese që dhuroj me knockout ky 22 vjeçar dukshëm premtues për më tepër në këtë sport. Ky është sporti heroik që Arjan Rizaj na e ka Manuel Gaxha pra dhe Ermal Adribeja i gladiatorët e Albanian Gladiator Championship 3 mbyllet këtu kjo mbrëmje pra një fuqishme për mjetrin e madh zotin Ahmed Golemi. Faleminderit mjeshtër. Përshëndesim të dy çunat Ordis Lila e Ermal Adribeja. Suksese. Mbyllet këtu kjo mbrëmje pra që ishte ekskluzive për Tring Digital dhe para herë që Albanian Gladiator Championship transmitohej në një platform pra digitale me fitues Ermal Adribejan dhe Manuel Gaxhan, gladiatorët e këtij viti. Nga unë Erblin Bukaj, bashkë miru dëgjofshim në transmetimet e radhës.